Zotja Meti, Komisioni për Politikë dhe Demokraci e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës sot kanë rënë të ditës çështjen e Kosovës. Çfarë prisni të ndodhë në këtë rast? Po, Komiteti në fjalë ka ftuar një mbledhje të jashtëzakonshme ku në rënë të ditës ka vetëm çështjen e antarësimit të Republikës së Kosovës në Këshillin e Evropës. Kemi punuar jashtëzakonisht shumë deri në fund të javës që shkoi që të kemi një raport pozitiv dhe pa parakushte dhe mund të them që kjo është arritje suksesshëm. Pra, pasi që të votohet sot raporti, ajo edhe do të bëhet publik për herë të parë, por çfarë mund të ndaj tashmë është fakti që zonja Bakojani rekomandon antarësimin e plotë të Republikës së Kosovës, për më tepër hiqet fusnota për herë të parë, sepse në Këshillin e Evropës, qysh nga fillimi, Kosova ka pasur një fusnotë çdo herë kur është përmendur, që ka qenë më e keqe se sa ajo e marrëveshjes së Brukselit, dhe nuk kemi asnjë lloj parakushti. Pra të gjitha zotimet të cilat duhet t'i marrë përsipër Republika e Kosovës, janë zotime që duhet të adresohen pas antarësimit. Prandaj pres një mbledhje të suksesshme sot, mbledhja fillon në orën 2:30. Cilat janë procedurat që do të ndjekem pastaj gjatë muajve në vim për antarësimin final të Kosovës në Këshillin e Evropës? Pas mbledhjes së sotme, shkon drafti i opinionit i votuar nga Komiteti për Çështje Politike dhe Demokraci, shkon në sesionin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës dhe besoj që me 19 prill, për gjatë javës 15 prillit kur mbahet ky sesion, me 19 prill ne do të jemi në rend dite ku duhet të votohemi nga 2/3, së paku 2/3 e delegatëve të pranishëm në Asamblenë Parlamentare dhe pastaj, ky si opinion final pozitiv për antarësimin e Kosovës i shkon ministrave të punëve të jashtme të vendeve anëtare të cilët takohen në mes të muajit maj. Zotja Meti, ka qenë një prej parakushteve, ka qenë edhe çështja e manastirit Deçanit, vendim cilin tani Kosova e plotsoi. Por është një deklarat e të dërguarit Amerikan Gabriel Escobar për Kosovën, ku tani përmend edhe dy kushte të tjera. Është çështja e shpronësimit të pronave në veri, por edhe çështja e asociacionit. Si mendoni do të reflektoj kjo mëtutje në antarësimin e Këshillit të Evropës? Ndonë se ka pas deklarata nga eurodeputetët që këto nuk janë kushte? Unë jam shumë i kënaqur që ambasadori amerikan në Prishtinë e sqaroi javën e kaluar që ajo deklaratë e zotrit Escobar nuk përbën, nuk është njoftim për parakushte të reja të vendosura për Republikën e Kosovës. Mënyra se si funksionon Këshilli i Evropës është që opinionin të cilin e pas Asamblea Parlamentare, është Asamblea Parlamentare ajo që i vendos standardet, kriteret, kushtet apo parakushtet, dhe jo Komiteti i Ministrave. Për këtë arsye, edhe Komiteti i Ministrave pyet Asamblen Parlamentare se çfarë mendon për antarësimin e një vendi që ka aplikuar që të bëhet antar i Këshillit të Evropës. Prandaj unë nuk shoh asnjë mundësi që të ketë, nuk do duhej në fakt të kishte parakushte në fazën të cilën jemi, pasi që Kosova ka zbatuar aktgjykimin e gjykatës kushtetuese tashmë, por më duhet të them që pas kalimit të suksesshëm në Asamblen Parlamentare me 19 prill, ne do të hyjmë në një betejë të re diplomatike që të sigurojmë antarësimin e Kosovës këtë vit në Këshillin e Evropës. Zotja Meti, ka pas këto ditë realisht prej të hënës një deklaratë nga Mali i Zi që Mali i Zi do të voton kundër Kosovës për pranim në Këshillin e Evropës. Gjithsesi ju dje keni pas takim me një delegacion, nëse nuk gaboj, me sekretarin e shtetit të Malit të Zi. A ka ndonjë dilemë nga ana e qeverisë së Malit të Zi realisht që do të votojnë kundër? A ka ndonjë qëndrim zyrtar të shtetit që do të votojnë kundër pranimit në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës kundër pranimit Kosovës në këtë organizatë? Ne djem bajtëm konsultimet e gjashta politike mes Ministrive të Punëve të Jashtme të Kosovës dhe Malit të Zi, dhe unë ngrita këtë çështje para homologut të Malazez dhe mora garancinë e tij se qeveria e Malit të Zi do të votojë në favor të antarësimit të Republikës së Kosovës dhe për këtë nuk ka asnjë dilemë. Është e qartë që konteksti politik në Malit të Zi është paksa më i kokllavitur dhe ka edhe subjekte të cilat janë pro-serbe, pro-ruse, e
për qëndrimet e cila në raport me Kosovën tashmë edhe ne i kemi të qarta. Unë pres që sot mund të mos ketë një votim pozitiv të delegatës e cila e përfaqëson Malin e Zi në këtë komitet, por gjithsesi në asamblen parlamentare unë besoj që shumica do t'jenë në favor edhe nga delegacioni Malit të Zi, e tashmë kemi garancin e sekretarit të shtetit të Malit të Zi që në ministerial ata do të votojnë në favor të antarësimit të Republikës Kosovës.